Do të lidhem në vazhdim me deputeten e Partisë Socialiste, zonjën Ermonela Felaj, është një herë edhe kryetare e Komisionit Sigurisë. Përshëndetje, faleminderit që lidheni me Ora News, zonja Felaj. Faleminderit, mirë se u gjej, faleminderit dhe për ftesën. Shpresoj që të jeni mirë, së pari duat ju pyes për situatën e sigurisë në vend. Gjatë kësaj jave, duket se janë rikthyer disa ngjarje kriminale. Duat ju pyes, a ka një problem me punën parandaluese të policisë? Ju si e shikoni? Më lejoni dhe mua më së pari të ju shpërërimet më të mira juve personalisht për të qenë mirë me shëndet dhe një kohësisht dhe të gjithë bashkëpunëtorëve tuaj të Ora News. Faleminderit. Sigurisht nuk ka qenë një kohë e lehtë për të gjithë, për të përballur, për më tepër që shkojmë drejt të panjohurës në një farë mënyre, por gjithsesi fal masave të marra, le të themi që janë kursyer ndoshta shumë pasoja që mendoheshin ose ka ndodhur edhe në vende të tjera siç e kemi parë në jetën dhe shëndetin e njerëzve. Sa i takon situatës me rendin publik dhe sigurinë kombëtare, për shkak të pandemisë sigurisht që ne nuk kemi pasur rast si Komision Sigurie që të vijojmë punën në kushte 100% normale, së dhe qoftë duke shfrytzuar këto mbledhjet online, duke shfrytzuar teknologjinë, ne kemi vijuar në fakt me procesin e miratimit dhe diskutimit të ligjeve. Por ndërkohë për pyetjen konkrete që më bën, unë të thoja që ngjarjet e ndodhura e ditët e fundit, se besoj që aty referohen, nuk janë ngjarje nga ato të cilat mundet që të përcaktojnë punën e policisë dhe situatën e rendit dhe të sigurisë në vend. Besoj që analiza, kur flasim për rendin dhe sigurinë në vend, duhet të shkoj për te 2 ose 3 ngjarje kriminale që u shënuan ditët e fundit. Kuptohet që në situatën e pandemisë ka dhe element kriminal që përfitojnë ndoshta dhe kërkojnë që të kryejnë krime të caktuara, por gjithsesi ju keni parë se sa angazhuar ka qenë policia e shtetit, jo vetëm në zbatimin e masave të distancimit social, të izolimit social, por edhe në ndjekjen e situatës kriminalitetit. Tani më ka disa vite që koeficienti i kriminalitetit në Shqipëri është ulur në mënyrë të ndjeshme dhe i referohen këtu numrit të veprave penale kundër jetës dhe shëndetit, vrasjet dhe posaçërisht në krahasim me vitet të shkuara. Dhe kjo ka ardhur fal punës së mirë policisë së shtetit, por njëkohësisht edhe ndryshimeve të rëndësishme ligjore që unë besoj që i kanë vënë në pozita më të mira pune, absolutisht më të mira pune, punojësit e policisë së shtetit. Kapacitetet në policinë e shtetit sigurisht që janë rritur me hapjen e Akademisë Rendit, ose Akademisë Sigurisë, që shnifet ndryshën, ndërkohë që më parë, besoj që të jeni informuar që kjo akademi që ndroj për gati 10 vjet e mbyllur, duke krijuar realisht boshllëqe shumë të mëdha në punën dhe në organizimin e policisë së shtetit. Ndërkohë që rihapja e kësaj akademie, përfshirja në trupën e atyre që kjo akademi përgatit e pjesës mësuesore të studentëve që kanë mbaruar studime në degë të tjera, por një orit atyre degëve shihen që janë shumë të rëndësishme edhe në punën që bën policia e shtetit, natyrisht që ka shërbyer pozitivisht. Dhe nuk është thjesht ky faktor që unë mora për ta sjellë si shembull, por janë disa faktor ato që e kanë përmirësuar punën e policisë rrjedhimisht edhe situatën e rendit dhe sigurisë në vend. Kështu që do të përfitoja nga rasti që të inkurajoja më tej policinë e shtetit që ajo të vijonte punën e vetë, edhe pse në fakt situata e ka sjellë që ajo të jetë angazhuar njerëzi në disa fronte. Më erdhi mirë që ajo kurba e sheshtë e pandemisë ka lejuar njëkohësisht që policia, një pjesë e saj, të rikthehet një misioni shumë të rëndësishëm, siç është ai që lidhet me operacionin Forca e Ligjit. Operacioni Forca e Ligjit tani më është sërish duke vepruar në territor, sigurisht për pak kohë puna e kësaj njësie speciale u pezullua, por ajo rikthehet në territor për të rimar me goditjen e të gjitha atyre pasurive që janë dhënë në sajt krimit. Edhe kjo është shumë e rëndësishme në fakt për mbarvajtjen e gjërave në vend. Ka disa ekspertë të sigurisë edhe disa gazetarë që i ndjekin më në hollësi zhvillimet e krimit në vend, që thonë se policisë shqiptare i mungon një rjetë informatorësh në mënyrë që t'i parandaloj ato
krime të cilat lidhen me persona që kanë një të kaluar kriminale. E kam fjalën këtu edhe për rastin e Durrësit dhe në Durrës në fakt janë shënuar disa ngjarje të rënda kriminale, për të cilat të gjitha mbeten pa autor. Ju ndani këtë shqetësim? Por të ndash shqetësimin dhe arsyet e ndodhjes së krimit, sigurisht që qëndrimet nuk janë të njëjta. Natyrisht unë mendoj që ne duhet të japim kohën e mjaftueshme në dispozicion policisë edhe gjithë organeve proceduese që merren me rastet konkrete për të parë se si ato do ta konkludojnë punën e tyre. Dhe nëse i referohemi gjithmonë rasteve të fundit, në rastin e Lezhës, për shembull, kam parasysh që autori u kap në kohë reale, ndërkohë që ka kaluar një kohë shumë më shkurtër edhe nga ndodhja ngjarjes së fundit në Durrës, për të folur për autorin e veprës penale. Por si të qoftë, unë besoj fort që është përmirësuar ndjeshëm puna e policisë së shtetit, edhe kur flasim për policinë kriminale. Jo më kot, në ndryshimet që janë bërë ligjit për policinë e shtetit, jo thjesht në vitin 2013-2014, kur ligjit për policinë e shtetit u bërë rishtas, por kujtoj që në kohën kur sa po që u erdi minister Zoti Leshaj, minister i në Ministrinë e Brëndshme, ligji pësoj disa ndryshim të tjera dhe ne kemi një ndarje të re të policisë së shtetit dhe një degëzim i rëndësishëm i saj është policia kriminale, tek e cila është duke investuar jo vetëm me njerëz, por edhe me mjete. Se duhet kuptojmë që puna në teren nuk bëhet thjesht dhe vetëm falë cilësive njerëzore, por njerëzit duhet të kenë në dispozicion edhe mjete për të orientuar si duhet punën e tyre. Unë personalisht, sekretari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, kam qenë në disa raste të eventeve të mbajtura, kur policisë së shtetit janë darë mjete pune, duke filluar që nga automjetet, nga motocikletat, e të gjitha me radhë. Sigurisht që ka nevojë që puna të përmirësohet më tej. Unë shpresoj fort, jam e bindur, nuk kam asnjë dyshim në fakt sepse investimet të rëndësishme nuk janë prekur dhe dua të sjell në vëmendje që buxheti i këtij viti 2020 parashikon që me një fond të përbashkët të qeverisë shqiptare dhe të Bashkimit Evropian të kemi një laborator modern të kriminalistikës. Edhe në këtë rast më vjen mirë që nëpërmjet televizionit tuaj e shpallë të lajmin sepse ndoshta kjo koha e pandemisë, vërtet që na ka larguar nga lajmi dhe nga analizat të tila, duke na përqëndruar kryesisht vetëm në ato masa që pa dyshim janë të rëndësishme dhe janë prioritet në kohën e sotme, po që lidhen me pandeminë. Kështu që në fjalë të fundit do të thoja që unë nuk jam e alertuar për faktin që ndodhin krime dhe të ndodhin krime, sepse kjo është diçka që nuk do të evitohet në njëherë, krimi ka lindur së bashku me shoqërinë njerëzore, e rëndësishme është që lufta kundër krimit të jetë e pandërprerë, të mos jetë selektive dhe të jetë goditje përfundimtare në të gjitha drejtimet. Prandaj dhe përmenda pak më herët edhe rastin e Ofelës për të treguar që krimi nuk meriton thjesht ndëshkimin me burg, vendosjen mbrapa hekurave, por në fakt ai meriton të goditet edhe në zemrën e tij, atë zemrën financiare që më së shumti është ajo që e nxitet dhe ushqen krimin. Të gjitha këto masa të bëra bashkë, natyrisht që do të shohin rezultate të mira, siç kanë thënë në fakt, dukshëm analizat edhe statistikat e ndryshme e tregojnë qartësisht të për Shqipërinë. Të ndodhurit në kushtet e një interviste në kushtet e shtëpisë ma bën të pamundur që unë të sjell para jush analiza edhe statistika, por sidoqoftë ato janë publike. Në vitin e kaluar, unë e kam ftuar drejtorin e policisë së shtetit që raporti vjetor mbi të dhënat e kriminalitetit që policia e shtetit mban për çdo herë të mund të bëhet publik në faqen e drejtorisë të përgjithshme të policisë së shtetit në mënyrë që kushdo të kishte akses në këtë raport edhe për arsye analitike ose edhe për arsye të qëndrimeve apo punëve të ndryshme që natyrisht është e drejtë të mbahen sepse në çdo rast edhe kur ato janë kritike, ato vlen për përmirësuar punën. Absolutisht.
Dua të marrë vëmendjen tuaj për një zhvillim të sotëm. Në fakt, policia ka njoftuar ndalimin e një 24-vjeçari nga Tadxhikistani, për cilin ka një urdhër kërkimi ndërkombëtar, duket se puna e policisë vijon me partnerët ndërkombëtar, ai ishte kërkuar nga autoritetet gjermane, por dua t'ju pyes sa rrezikohet vendi nga terrorizmi ndërkombëtar? Nuk kam të dhëna detaje për rastin në fjalë, edhe unë ashtu si ju e dëgjova nga media rastin, por më vjen mirë që rasti u kap edhe që shërbimet kanë bashkëpunuar shumë mirë midis tyre. Në qoftë se rasti nuk do të ishte kapur, sigurisht që kjo pastaj do të përbënte një problem shqetësues. Ka disa vite në fakt që Europa në veçanti e vuan fenomenin e radikalizmit edhe terrorizmit, edhe atëherë u gjendëm në të njëjtën situatë në fakt si vendet të tjera, që në kodin ton penal ne nuk kishim të parashikuar veprat penale që lidheshin me të shoqëruarit të luftar të huaj. Dhe në mënyrë urgjente, sigurisht duke marrë për bazë edhe shumën e vendeve të tjera, ne e plotësuam kodin penal në këtë pjesë, që dua të them që ne nuk kemi mungesë në ligjë për të adresuar shembuj dhe fenomen të tillë që natyrisht për sa kohë, edhe nëse një individ i vetëm të shënohet, realisht ngelen problematike edhe janë shembuj për të ndjekur. Unë do ta falenderoja policinë e shtetit dhe jo vetëm këtë shërbim të inteligjencës që është përfshirë në kapjen e një personi të dyshuar për terrorizëm. Absolutisht. Edhe herë të tjera aksionet të tilla kanë qenë të suksesshme në Shqipëri. Dhe Shqipëria ka marrë në fakt edhe falënderime nga gjithë bashkëpunëtorët tanë ndërkombëtar. Kujtoj që rastin që lidhe me festën e Ashures, mos gaboj, para dy vjetëve, me disa shtetas iranian, po është e vërtetë. Po, u tentua që të ndodhte një shpërtim eksploziv, fal punës së shërbimeve të inteligjencës, natyrisht policisë, dështoi kjo ngjarje ose rasti kur ekipi izraelit erdhi të luante në Shqipëri, edhe atëherë u paramendua të ndodhte një ngjarje kriminale në kundër kuptohet ekipit të sportizë izraelit, por edhe kjo ngjarje u parandalua. Pra, jemi testuar në disa raste shumë të delikate, do thoja, dhe përfundimet kanë qenë shumë të mira për Shqipërinë. Çka mbështet atë që unë thash, që investimi në drejtim të këtyre forcave në përgjithësi të rendit dhe të sigurisë e ka rritur cilësinë e punës të tyre, por njëkohësisht i ka nxitur ata edhe më tej. Ne këtë e kemi arritur ta prekim edhe vetë si anëtar të Komisionit të Sigurisë, sepse përgjatë këtyre 3 viteve jemi munduar në fakt të jemi në çdo njërin prej institucioneve të sigurisë. Edhe kemi shkuar atje me qëllimin e qartë që ne të flasim hapur me këto njerëz. Shpeshherë stallat ku komisionet parlamentare zhvillojnë mbledhjet e tyre imponohen në një farë mënyrë që ndoshta njerëzit nuk ndjehen aq të lirë për të ndarë problematikat e përditshme të punës së tyre, por të qenë së bashku në mjediset e tyre të punës, të vërejtur se në cilat kushte punojnë dhe çfarë ju duhet, unë besoj që ka shërbyer për rritjen e cilësisë së punës. Ne jemi aty për të mbështetur, edhe kjo kohë uroj që shpejt të përfundohet dhe ne t'i rikthehemi punës dhe t'i rikthehemi synimeve tona dhe punët tona si të zgjedhur në kuvendin e Shqipërisë. Pa dyshim, ka një shqetësim për kufizimet e lirive dhe të drejtave themelore të qytetarve gjatë kësaj periudhe të pandemisë, disa shqetësime që vinë jo drejt për drejt për Shqipërinë, por për çdo vend, vinë nga Kombet e Bashkuara, vinë nga Komisioni Evropian në Bruksel, gjithashtu ambasadori Soreka ka bërë thirrje që çdo kufizim duhet të jetë i mirë justifikuar, por nga ana tjetër dhe afat shkurtër në mënyrë që të mos cënohen liritë dhe të drejtat themelore të qytetarëve shqiptar në rastin konkret. Ju si e gjykoni shtyrjen e gjendjes së emergjencës deri më 23 qershor nga ana e kuvendit? Të sa kohë të gjitha masat kufizuese merren në bazë të ligjit, janë proporcionale dhe merë në kushtet e një nevojë të jashtëzakonshme, do thotë që ato nuk janë të tilla që të konsiderohen si antikushtetuese. Do të thonë këto, unë nuk pres që në çdo mas që do vijojë të merret të jenë të gjithë 100% dakord në Shqipëri apo kudo qoftë, sigurisht që ka ende njerëz që ngelen skeptik ndaj masave të marra,
por kur flasim, unë besoj që në mënyrë shumë, me shumë respekt dhe me shumë përulsin e duhet ju drejtojmë i të dhënave, dhe të dhënat e personave të infektuar, të dhënat e personave që fatkeqësisht nuk kanë arritur të fitojnë betejën me COVID-19, janë të tilla që tregojnë që nëse nuk do ishin marrë ato masa, ne nuk do kishim të panoramë në Shqipëri, po kundrazi, do kishim një katastrofë, nuk e di çfarë them. Kështu që falë atyre masave, ne kemi këtë gjendje dhe sot jemi në kushtet kur i lejojmë vetes që ditë pas vite të shirojmë më shumë hapësira në jetën publike dhe të japim mundësi njerëzve të rikthehen në normalitet. Unë nuk e shoh që në Tiranë, se këtu jetojmë dhe këtu lëvizim, nuk e shoh që është i njëjti, si themi, kufizim nga dita e parë e karantinës, data 9 apo 10 mars, me sot që flasim, data 30 prill. Pra shumë çka është lehtësuar, edhe ka ardhur det përmirësimit, në ndërkohë që nuk është harruar që gjithsaj kohë kategoritë më të dobta të mbështeten. Pensionistët janë mbështetur, janë angazhuar të gjitha qendrat shëndetësore në vend me vizita në familje, janë angazhuar të gjitha degët e shërbimit postar me shpënje, me dërgimin e pensionit pas në lloj tarife në familjet ku këta pensionistë jetojnë. Të mos harrojmë që janë mbështetur familjet që jetojnë me ndihmë ekonomike duke marrë dy fishën e ndihmës ekonomike që merrin në kohë normale. Janë mbështetur të gjithë ata që kanë punuar në biznese të vogla, por që u detyruan të ndërpresin punën për shkak të situatës së pandemisë, duke u mbështetur me pagë minimale në vend, që është paga 260.000 lekë të dhjetra, po kështu janë mbështetur edhe punonjës të biznesit të madh që janë detyruar të mbyllen për shkak të pandemisë me një pagesë 400.000 lekë të dhjetra. Është mbështetur biznesin në përgjithësi nëpërmjet garancisë sovrane që shteti ka marrë në emër të vet, po kështu janë shtyrë afatet e pagesave të qerave deri në muajin maj, edhe për biznese që janë me xhiro më të vogël se 14 milion lekë të reja, ishte një nga aktet që miratuan sot, dhe në ndërkohë çfarë është më e rëndësishme, e gjithë kjo fushat e kufizimit, nëse të quajmë kështu, nuk është përdorur në mënyrën arbitrare. Fakti që ne sot me kaluam një akt normativ që falte të gjitha gjobat e vëna për shkeljet e ndodhura gjatë gjithësaj periudhe të karantinës, tregon pikërisht që qëllimi kryesor ka qenë ai i ndërgjegjësimit të gjithë njerëzve dhe të gjitha fashave, që kjo betejë fitohet vetëm nëse jemi bashkë në të njëjtin krah. Në të kundërt, sakrifica e shumicës do të kompromentohej nga papërgjegjshmëria e një pakice. Le të shpresojmë se ndërgjegjësimi do të shkojë deri në fund. Edhe jam kam një lloj bindje që situata do shkojë mirë, duke dëgjuar në fakt edhe të gjithë ata që janë njohës më të mirë të fushës, natyrisht dhe besoj që edhe qeveria pa tjetër kur ka shpallu dhe ka marrë të gjitha masat që kemi parë deri në sot dhe kemi jetuar deri në sot, nuk i ka shpivur këto masa, ka vipruar në gjashëm vëndeve të tjera dhe njëkosisht është konsultuar me të gjithë stafin, po themi, të epidemiologëve, mjekëve infeksionistë, të gjitha tyre që sigurisht mund të na informojë më shumë rreth sjelljes së këtij virusi edhe pasojave që ai shkakton. Faleminderit zonja Felaj. Faleminderit edhe juve. Ju uroj ditë të mirë edhe punë të mbarë gjithashtu edhe shëndet të mirë.